Zemrat e njerëzve të mirë janë ato zemrat të cilat e kanë shiju imanin, edhe e kanë shiju do thot ëmbëlsinë e saj. Thot Allah subhanahu thot men amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Thot ai thot i cili thot bën vepra të mira nga besimtari ose besimtarja, të cilët janë besimtarë, do thot musliman, thot ne do t'ju japim me atyre jetë të bukur. Cila jetë është e bukur? Është jeta e imanit. Nuk ka mundësi një zemër ta shijojë kënaqësinë e imanit përderisa ajo nuk e ka prek zemrën e tij. Nuk ka mundësi nëse imani ta prek zemrën mrena ta ngjesh, e prekat brendsinë mrena. Nuk ka mundësi që ti t'jesh i tillë sikurse do thot shpesh neve na ndodh ashtu si jemi. Për arsye se kur e shijon ëmbëlsinë e imanit me ta dhon tokën edhe qiellin, ti nuk ke për mi bë ato vepra të cilat ne sot i bëjmë. Kur ta prek imani zemrën edhe e shijon ëmbëlsinë e saj, e shijon e ngjen kënaqësinë e imanit, me ta dhon tokën edhe qiellin, ti nuk e praktikis fenë Allahut subhanallahu. E do thot besimtari i cili do thot e shijon imanin zemrën e tij, atij Allahu ka për mi dhënë jetë mirë. E andaj do thot nuk e ka shiju jetën e mirë ose jetën e bukur, nuk ka mundësi për me shiju. Përveç se nëse del nga gushtica e ignorancës në gjersinë e diturisë, përderisa nuk del nga burku i efsheve dhe i pasioneve në gjerësinë e udhëzimit, edhe nga papastërtia e shpirtit tan deri në pastrimin e tij. Patjetër. Nëse i bën këto, atëherë me lenë Allah ke për me ngjej do thot kënaqësi. Imani siç e dim do thot imani buron prej brenda, prej zemre. Edhe do thot paraqitet gjymtyr, edhe dëshmohet me gjuhë. Edhe imani, siç e dimi, ajo ka qenë kryesorja, e cila i ka dallu sahabët edhe i ka nxjerr prej shkretire, nuk i ka njoft askushi. Janë bë udhëheca civilizimit të asaj periudhe. E kanë marrë krejt dunjon, duart e tyre. Mirë, po çfarë i ka bë? I ka bë imani i tyre. Çfarë ka qenë sebebi që dole shembull Talha, dole para pejgamberit Allahut edhe ta mbrojë pejgamberin Allahut, edhe ti thoj ja Rasulullah, unë dal përpara, nëse mbroj mua le të mbroj një ty. Imani i tij. Kush e bëri? Hubebin e Adi, kur e mor Ebu Sufjani, edhe e mor për me mbyt, edhe i tha o Hubeb, than, a kishe pas qef që Muhammedin ta kishmi pas këtu? Zavendësoj ty. Edhe ta mbys me atë, jo ty. Tha jo. Mashallah, tha unë tha, me pas qenë tha në shpinë time, me familjen time, s'kisha pas atë dëshirë ta preke edhe një therr Muhammedin duke qenë rahat. E mos flasmi duke qenë këtu. Kur e dëgjoi Ebu Sufjani Umanit, tha do thot nuk kam pa, sikur se shokët e Muhammedin njeri i cili e don Muhammedin sikur sa ata. Askundi. Mirë po kush e ka bën një gjë të tillë, e ka bën imani i tyre. Prandaj thot Allahu walillahi al-izza. Thot Allahu i takon krenaria. Walir rasulihi walil mu'minin. Pejgamberit e tij dhe besimtarëve. Dhe thot Allahu subhanahu wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Dhe neve do thot na takon ose Allahu i ndihmon, i jep ndihmë atyre të cilët do thot janë besimtar. Besimtar, mirë po besimtar të vërtet. Besimtar që realisht zemra atyre ka shiju imanin. Andaj do thot që imani ka shiju dhe thot pejgamberi Allahut. Thot se e ka shiju imanin ai i cili thot që jam i kënaqur me Allahun si Zot, dhe jam i kënaqur me Islamin si fe, dhe jam i kënaqur me Muhammedin si pejgamber. Dhe po ashtu imani ka edhe ëmbëlsi, ashtu siç e ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se tri cilësitë kush gjenden tek ai vetëm se e ka shiju ëmbëlsinë e imanit të tij. Dhe thot pejgamberi Allahut, thot që Allahu dhe pejgamberi i tij janë më të dashur se çdo kush tjetër. Dhe thot pejgamberi Allahut, cilësia e dytë thot kur e do dikën, e do thot për hir të Allahut azza xhel. Dhe cilësia e tretë është që të urrejë, që të kthehet në kufër, pasi që Allah azza xhel e shpëtoi, sikur se urren që të merret dhe që të hidhet në zjarr. Kush i posedon këto tri cilësi, vetëm se e ka shiju ëmbëlsinë e imanit që ja ka dhënë do thot Allah azza xhel. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot se çdo zemër thot mbulohet nga një re, si reja që e rroson hënën. Do thot çdo zemër mbulohet nga një re. Edhe pejgamberi Allahut e përshkruan edhe thot si reja që e rroson hënën. Dhe thot kur se hëna bën dritë, natën do thot ndriçon. Nëse ja afrohet e reja asoj hëne, do t'ja humbe shkëlqimin e saj. Kështu është edhe zemra e njeriu. Nëse ja afrohet gjunau, atëherë ndriçimi i imanit të tij do të pengohet. Dhe thot pejgamberi Allahu se kur largohet ajo re, atëherë nga hëna, atëherë do të paraqitet ndriçimi i saj. E kështu është zemra e besimtarit. Besimtarin kur e mbulojnë gjunat atëre, përpara i vendohet një perde. I vendohet do thot një re dhe nuk ka mundësi që imani i tij të ndriçon. E kur largohet ai mëkat nga zemra e tij me pendimin e tij,
atëherë me lejen e Allahut do të ndriçon dhe do të bëhet sikur se ka ndel ndryshues, ashtu siç e thekë edhe Udhaifa radhiyallahu anhu, se kjo është do thotë zemra e besimtarit. Do thotë që besimtari duhet në vazhdimsi ta rishikon veten e tij dhe ta përmirëson do thotë atë dhe poshtë do thotë i kthehet Allahut me pendim edhe do thotë me istighfar.